sa do të përpiqesh, me telefon nuk mësohet dot. Nxënës të shkollës Janaq Kilica në Fier cilësojnë të dështuar mësimin e alternuar mes qëndrimit në klasë dhe procesit online. Në shkollë, me prezencë në shkollë. Eksperienca e vitit të kaluar thonë se ishte zhgënjyese, ndaj zgjidhja më e mirë sipas tyre do të ishte shtyrja e procesit për një kohë të dytë. 6 muajt e fundit të shkollës nuk u bë fare online. Skenari i mësimit të kombinuar nisi të zbatohet më 1 dhjetor. Por si është një orë mësimit online, sa janë adaptuar nxënës dhe mësues me programet e miratuara nga Ministria e Arsimit? Dhe a ka vështirësi në marrjen e dijeve? Kjo është një prej klasave ku po zhvillohet mësimi online në shkollën nënvjeçare Dëshmorët e Prishtinës. Mësuesja është në klasë, ndërsa nxënësit në shtëpi. Nxënësit janë shumë të përgjithshëm, mundohen të hynë. Vështirësit janë prezente, por cilësohen jo të kapërcyeshme. Madje ka mësues që ndajnë mendimin se atë që solli si nevoj pandemia duhet ta kthejnë në strategji për arsimin e të nesërmes. Dhe prej aty të vazhdojnë me siguri në domosdoshmërinë e gëshetimit të dy metodave, tradicionale dhe kësaj online. Në Shkodër janë 10 shkolla nga 100 që ka zyra arsimore në varësi, në të cilat është vendosur që të ketë kombinim të mësimit. Vendim që thuhet se është marrë pas konsultimeve edhe me prindërit e nxënësit. Jo, pas jave ne ndryshojmë skenart në varësi të kushteve dhe situatës që kanë institucionet arsimore. Mësimi në klasa vijon pa ndërprerje për ciklin e ulët dhe maturantët.